me që pushteti po akuzon opozitën, po seqërisht opozitën shqiptare për blokim të qëllimshëm të parlamentit, zgjidhja mund të gjendet edhe në atë që nëse qeveria është e sinqertë që kërkon zgjidhje për çështjen e nënshtetësisë, atëherë le të pranoj le të ulet me opozitën shqiptare. Ndoshta në këtë rast opozita shqiptare mund të jap një afat kohor për një muajsh për dialogim dhe përgjeqje një zgjidhje të përbashkët, ashtu siç deklarojnë të dyja palët. Në ndërkohë, në qoftë se opozita maqedonase nuk tërhiqet nga ky pozicion i bllokimit të nënshtetësisë, le ta mbaj fajin e vetme para qytetarëve.